jam Erta. Sot unë do të flas për rregullat që duhet të ndjekin fëmijët për të qenë sa më të sigurt kur janë online. Fëmijët duhet të përmbahen disa rregullave në mënyrë që të jenë më të sigurt kur janë online. Disa nuk rekomandohen të shikohen nga fëmijët e moshave 9-18 vjeç. Jo çdo informacion që mund të gjendet në internet është i besueshëm. Bisedoni me prindërit tuaj për të identifikuar bashkarisht faqet dhe burimet serioze të informacionit. Nëse dikush është kërcënuar, keq trajtuar, poshtëruar, tallur, ofenduar ose është vënë në mënyrë të qëllimshme në shënjestër në mënyrë të qëllimshme nga një fëmijë ose adoleshent tjetër duke shfrytëzuar përdorimin e internetit, çfarë mund të bëni? Mos ju përgjigj mesazheve ofenduese. Bllokoni aksesin atyre personave me të cilët nuk dëshironi të komunikoni. Nëse keni marrë mesazhe me përmbajtje fyese ose kërcënuese, nuk është faji juaj. Tregojuni më një herë prindërve apo një të rriturit të besuar. Bëni screenshot. Mos u hakmerni ndaj atyre që ju ngacmojnë. Bisedoni me një të afërm, familjar, prindër për ngacmimet që ke pasur.